Mendimi im është, kanë bove për penale, le të përgjegjen. Avokati Gazmend Halilaj i është gëzuar impaktit e emisionit Jeta në Kosovë, i cili zbuloi skandalin e falsifikimit të notave në shkollën e Tërdecit të Drenasit. Halilaj thotë se ka ndihmuar mësuesin Ramadan Ramaj në përpilimin e shkresave pasi kishte parë sa ai ishte injoruar në të gjitha institucionet ku e ka denoncuar falsifikimin e notave nga kolegu i tij, Fehmi Ramaj. Do të thotë në farë mënyrë ka qenë jo problemi i tij personal, por ka qenë problem me interes të përgjithshëm. Dhe duke besuar në punën e tij, qëllimin e tij të mirë, unë kam ofruar ndihmë juridike prej fillimit. Ka treguar që dikon prej vitit 2014-15 ka kuptuar që janë falsifikuar notat në shkollën ku ai punon, ka treguar si u ka drejtuar institucionet përkatëse, komunat e Renas, Ministrisë Arsimit, Policisë Kosovës për këtë çështje dhe është injoruar pothuajse nga të gjithë. Në hulumtimin e emisionit Jeta në Kosovë, u zbulua se përveç falsifikimit të notave të 12 nxënësve, Fehmi Ramaj kishte bërë edhe deklarim të rrajshëm në mbetim për përvojën e tij të punës. Për këtë çështje, prokurorisi është drejtuar mësuesi i shkollës Shot Galica të Arbrisë së Afërme, Sejde Haxhimulaj. Ai pretendon se drejtoria e shkollës dhe drejtoria e arsimit i bën të padrejt kur atij ja hoqën përvojën 6 vjeçare të punës, e Fehmi Ramajt dhe bashkëshortës së tij jo. Për mua është e drejtë, si mekanik. Pse është e drejtë? S'kam kontribu 6 vite, kam qenë në Gjermani. Po pse mos me t'i hek edhe ju kur s'keni qenë punëtor në arsim? Kujt s'ja ka hek? Kalzomi me emra me mbjet. Fehmi Ramaj edhe Idire Ramaj, dytë janë bashkët. Avokati që ka përpiluar kallëzimin penal ndaj Fehmi Ramajt edhe për këtë çështje thotë se ka vërejtur një sjellje tjetër të institucioneve përkatëse pas transmetimit të emisionit Heshtja falsifikimit të notave. Tani më është e sigurt që e ka bën veten emisioni, edhe po, do të thotë, po shihet kjo në një trajtim më njerëzor i secilit. Mendimi im është që këta njerëz që kanë bërë këtë vepër normal të përgjegjen. Disa ditë pas transmetimit të emisionit Jeta në Kosovë, kryetari i Drenasit Ramiz Ladrovci shkarkoi nga pozita drejtorin e arsimit Sadik Tahiraj.